Zyra e Prokurorit Publik Evropian njoftoi të martën se zbuloi skemën më të madhe të mashtrimit ndërkufitar me TVSh-n të hetuar ndonjëherë në Bashkimin Evropian me vlerë rreth 2.2 miliardë euro. Çështja mori udhë në prill të 2021-shit në Portugali, ku autoritetet vendase po hetonin një kompani që shiste telefona celular, tableta, kufje dhe pajisje të tjera elektronike. Kompania portugeze ishte maja e icebergut. Hetimet shtesë nga prokurorët evropian zbuluan se në skemën e mashtrimit ishin të përfshirë rreth 9000 kompani dhe më shumë se 600 persona. Në listën e tyre, sipas njoftimit të zyrës, ka kompani të regjistruara në Shqipëri. Sipas Agjencisë së Bashkimit Evropian, dosja shfaq një kompleksitet të jashtëzakonshëm të zinxhirit të kompanive të përfshira në këtë skemë. Skemat e mashtrimit me TVSh-n vlerësohen ndër krimet më fitimprurëse në Bashkimin Evropian, duke shkaktuar çdo vit një dëm financiar deri në 50 miliardë euro. Në Shqipëri, dëmi i skemave të mashtrimit me TVSh-n që janë zbuluar në 5 vitet e fundit shkon në 66 milionë euro.